Ilir Losi u vra një javë më parë në fshatin Grabian të Lushnjës, sepse i zbuloi tradhtin autores së krimit, Daniela Meçani. Kështu rrëfen bashkëshortja e viktimës, Anila Losi, pak ditë pasi Daniela Meçani kishte deklaruar në polici se 38-vjeçarin e kishte vrarë për vetëmbrojtje, pasi ky i fundit sipas saj kishte tentuar ta përdhunonte në kasollën ku ajo po milte lopën. Ky fakt është hedhur poshtë nga e shoqja e viktimës, e cila thotë se një ditë para krimit Iliri kishte nisur një mesazh në telefon djalit të Danieles ku i tregonte se ajo me atë kishte lidhje jashtëmartësore. Iliri ka dërguar një mesazh që ishte faji i tij, ta bëj me faj djalit të këtyre. Të Danieles. Duke i thënë: jam një shok i ngusht i babit. Mani jo të thot meret me e filanin. Pra, nuk arën si emri, pra, nuk me interesat. Kishte lidhje tjetër. Aty ka gatruar kartat edhe nisi mesajin me numri që njihesh. Ajo bën apel për drejtësi pasi në të kundërt paralajmëron vegjysi. Nëse shteti nuk do reagoj, nëse nuk ka drejtësi, drejtësi do të bëj vetë. Ajo i ngulin, 5 thika kam për t'i ngul 700 thika. Daniela Meçani, nën e 3 fëmijëve, u arrestua nga policia ditën e krimit, ndërsa bashkëshorti i saj punonte si emigrant në Greqi prej kohësh. Ajo është lënë në qeli nga gjykata e Lushnjës nën masën e sigurisë arrest me burg.